Detaje të reja kanë dalë në dritë nga operacioni kundër një grupi terrorist në Gjermani. Mediat e huaja bëjnë me dije se mes 25 personave që planifikonin rrëzimin e shtetit, e arrestuar është edhe një grua me shtetësi ruse Vitalia B. Sipas prokurorëve federal, grupi terrorist ka planifikuar edhe një sulm në parlament në Bundestag, citon The Guardian. Ndër të tjera, prokuroria ka deklaruar se antarët televizjes qytetare të Rajhut dyshohet se bën përpjekje për të hyrë me forcë në parlamentin gjerman me një grup të vogël të armatosur. Dyshohet se grupi kishte planifikuar të sulmonte ndërtesën e Reichstagut, të rrëzonte qeverinë federale dhe më pas të merrte pushtetin. Sipas mediave të huaja, organizata kishte vendosur gjithashtu se kush do të mbante postet të rëndësishme ministrore në kohën kur ata të merrnin pushtetin. Në krye të grupit ishte një qytetar i Rajhut, 71 vjeç, i cili vetë quhej si princi Heinrich i 13. Në vitin 2019 ai u shfaq si folës në forumin World Web në Zvicër, duke shpjeguar se Republika Federale nuk ishte një shtet sovran, por ende kontrollohej nga aleatët. Në funksion të përpjekjes për të marrë pushtetin, grupi kishte krijuar një qeveri hije ku Birgit Malsa Quinkeman, një ishantare e AFD-s, e cila është ndër personat në hetim, do emërohen në Ministrinë e Drejtësisë. Gruaja ka punuar si gjyqtare në Berlin që nga largimi i Bundestagut vitin e kaluar. Në operacionin e sotë morën pjesë mira policë. Prokurorët federal thanë se 3000 oficer kryen kontrollën në 130 vende në 11 nga 16 shtetet e Gjermanisë kundër këtij grupi. Antarët e së cilit thuhet se i përmbaheshin teorive konspirative duke përfshirë kultin Kanon. Së bashku me paraburgimet në Gjermani, prokurorët thanë se një person u arrestua në qytetin austriak Kitzbühel dhe një tjetër në Perugia në Itali. Grupi ishte i bindur që Gjermania moderne drejtohej nga një komplot. Gjithçka do të kthehet përmbys prokurorët dhe gjyqtarët aktual publik, si dhe krerët e departamenteve të shëndetësisë dhe prorët e tyre do të gjenden në bankën e të akuzuarve në Nuremberg 2.0, tha një nga të dyshuarit në një mesazh të postuar në Telegram para fillimit të bastisjeve të së mërkurës, raportoi Die Zeit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.